Falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin mbi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e tij të pastër, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, në këtë ditë të ftohtë, vazhdojmë të shoqërohemi me një hadith kutsi që është hadith shumë shpresdhës, me cilin kemi filluar të shoqërohemi prej xhumës së kaluar. Hadith në të cilin Allahu Gjeleshanuhu mjafton për mëshiren e ti, për atë se falja edhe rahmeti i ti është më i madh se sa dënimi i ti, apo që i paraprin dënimit e ti, dhe prandaj edhe është tesë për se cilin prej nesh që vërtet në asnjë gjendje situatë mos me hup, ma shkurt ymytin, shpresen tek falja e Allahu Gjeleshanuhu, tek mëshira e Allahu Gjeleshanuhu e cila është e pakufishme, dhe prandaj edhe vërtet këto hadithe janë ato cilat kemi nevoj kohë pas kohë dhe më ju këthy, po dhe temë si temë e që provokatën me aspektin e pendimit, faljes, aspektit dhe të mëshirës që Allahu Gjeleshanuhu ka ndaj robërve të ti, këto të cilat po them se ndoshta ju për s'pariher flasin. Tema edhe e pendimit e faljes e kështu me radhë nuk është temë që na flasin ndoshta për s'pariher, por përderi sa edhe ne jemi ata cilat po bimi edhe në lëshime e gabime, mkate, prap pas lëshimeve e gabimeve të caktuara që i kemi bërë maheret, atëherë vërtet edhe nevoja që t'i kthehemi temës dhe t'i kthehemi pra trajtimit të temës që ka të bënë me pendimin e teubën e kështu me radhë, kemi nevojë dhe prandaj edhe jo rastisht po i kthehemi. Allahu Gjeleshanuhu në këtë hadith kutsi, të cilin e transmeton pejgamberi Islam, pra na ka njoftuar dhe thotë: Men alime minkum enni dhu maghfiretin ala maghfiretit dhunubi ghafertu lehu vela ubali ma dhe më jushrik bje shejen. Kush nga ju e din sakt me një fjallë dhe nuk dëshën se unë jam, kam forës, kam fuqi që të falë. Ala maghfiretit dhunubi të flakë të falë më katët, thët ghafertu lehu vela ubali, do të falë të tijin, do t'ja falë me një fjallë dëshimet e gabimet e më katër të tijin, që e ka këtë bindje dhe e ka këtë njohje, vëla u bali edhe nuk e kam dërth për te, ma dhe në jushtë këtë bje shejën, dheri sa aj mos të mbën mua shqipë, mos të mbën, mos të mshështën asken në adhurim e ligjbënje, e kështu me radhë. Pra, është hadith që kemi fillu të flasin herë në kalune, edhe kemi thanë se qështja e mshires, edhe e rahmetit, edhe faljes se Allahu Gjeleshanu është cilësi e Allahu Gjeleshanu para se të ketë të mëshiruar. Pra ndaj edhe pa dyshim se cilësit e Allahu Gjeleshanu nuk janë ato të cilat i ka për një kohë e do të mungoj në një kohë të caktuar, por i ka pas, i ka dhe do t'i ketë këto, madje para se t'jemi ne, edhe pasi që jemi ne, po edhe pasi që nuk do t'jemi këtu ne. Dhe pra ndaj edhe këto cilësi janë ato të cilat vërtet na tregojnë se me shfar kriju si kemi të bëjmë, por na tregojnë edhe na thrasin vazhdimisht që ne pra duke ditë mëshirën e rahmetin e ti, duke ditë faljen e ti, me përdor edhe aspektin e këti privilegji me e qujtë. Këti privilegji që Allahu Gjeleshanuhu na i kalon në dorë, neve njerëzve, neve të doptëve, neve që jemi mëkatarë, neve që jemi do mund të ata të cilët bimë lëshime e gabime, këtë privilegjë të teubës, të pendimit, të asaj që mos të jemi këmgullës, mos të jemi të vazhdushën, pra, mos të jemi ata të cilët insistojnë me qdo kusht në të në gabim e në lëshim e në mëkate e kështu më radhë. Por t'i këthejni, Allahu Gjeleshanuhu dhe ate jo duke ju këthy vetëm me qështjen e istikfarit, duke e pasu me istikfarit. E që estaghfirullah na e dim se është natyrë e njerëve të besimtarëve sidomos që kur bëjnë lëshimin, gabimin, mëkatin, ta pasojnë atë me istikfar, estaghfirullah. Edhe e diqin shpesh edhe kena këto si një lloj afekti, automatikisht ne e thojmë i këte. Por porositemi që ne mos ta pasojmë vetëm istikfarin me istikfar. Estaghfirullah, estaghfirullah. Edhe pse po, edhe 10 herë me thonë nuk ka asnjë të keqin. Por le ta pasojmë istighfarin astaghfirullah me aspektin e tërjekjes nga dëshimi, me aspektin e largimit nga mëkati. Le ta pasojmë istighfarin që e thojmë me gjuhë tonë e inshallah edhe me zemër tonë, le ta pasojmë atë pra edhe me tërjekjen tonë, me largimin pra nga dëshimi apo nga mëkati, edhe shka me bërjen e të kundërtës së tij,
me bërjen e të mirës, me bërjen e veprave të mira, me kthimin ka Allahu Xhaleshanu, me ato të cilat ne e dim se po Allahu Xhaleshanu edhe na njofton se nëse jemi prej të tillëve që nuk insistojmë pra në lëshim e gabim, atëherë Allahu Xhaleshanu padyshim se do të na pranon pra gabimet, do të na pranon tëubën edhe pendimin ton. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhanamu anfusahum dhakarullaha fastaghfiru li dhunubihim وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Thot Allahu Xhaleshanu edhe për ata të cilët janë që pasi që të bëjnë ndonjë punë të ndyt, e u dhalemu enfusëm apo i bëjnë pa drejtësi vetës e tyre, dhe kërë Allahe fëstagfiru li dhunubihim, prapë me gjithate e kujtojnë Allahu Xhaleshanu. E kujtojnë se ndaj kujt me një fjallë kanë bërë mëkat, edhe pëndohen pra për mëkatet e tyre. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. E kush është ai që i falë gjunahet pos Allahu Xhaleshanu? Por edhe në tjetër kohë të këtillet që kanë rënë këte nuk janë, thot Allahu Xhaleshanu, nuk janë këmbgulës, nuk janë insistues në atë që bëjnë edhe duke qenë të vetëdijshëm. Pra nuk insistojnë në gjunahin, nuk insistojnë në bërjen e mëkatit, nuk janë pra të vazhdueshëm. Por megjithatë, me gjithë rëmjen e cila është një herë dobësi e insanit, me gjithë rëmjen dhe mëkat e që po asnjëri prej nesh nuk i shpëtojmë ndo një herë rëmjes në mëkat, por në tjetën ko njerëzore e islame si do mos është që ne pra me u këthy shpejt, me u pëndu shpejt, me u këthy Allahu Xhaleshanu, mos me qenë pra insistus në mëkat. Nëse bismillah neve dhe projmë shtu në këtë njërë, edhe mundohemi pra me u pëndu sinqerisht e ka Allahu Xhaleshanu me kushtet që i ka pëndimi, qëfar do gabimi, qëfar të gjunahi që të kemi bërë bismillah, nëse e pasojni me pëndim edhe të muhan me teube, Allahu Xhaleshanu e prananate. Dhe prandaj, kërë fjallat e edhe pëndimi edhe teube edhe gjunahet, ne e dim se po kemi bëjmë me gjunahe, me haqe, me i qujt, që kanë bëjnë dohet mes robit edhe zotit, që është aspekti vertikan, po kemi edhe haqe edhe drejta që kanë bëjnë mes robit edhe robit. Dhe prandaj në këto duhet pak me qenë të vëmendshëm se cili prej nesh. Kërë fjana, inshallah, për haqët që i kemi mes neve edhe Zotit Xhaleshanu, inshallah, bëjmë në kemi shpesë madhe që nëse pëndohemi sinqerisht me kushtet e teubes, e që është spari me endi pra djekje në zemrën tonë, pse këmë ranë në te, e dyta me u pëndu sinqerisht, edhe shka me u tërhjek konkretisht pra prej gjunajt, me u largu prej ti, me u këty tani e tutje veprave të mirën, po edhe shka, edhe e treta me vendohë që kur më mos me ju këthy. Nëse kështu veprojnë për idhila, na imi të bindu që Allahu Xhaleshanu për nga premton, nësa ajete, nësa hadithe për nga premton që Allahu ka më nga falë. Qëfar të do gjunahi që të kemi bërë? Edhe kjo kësit dhe mos kërë fjallë e relacionit mes neve dhe Zotit. Po kërë fjallë mes nesh edhe robit, në këte duhet të kemi kujdes. Të kjo relacion ne duhet me ditë se nuk mjaftëm vetëm qështja e asaj që me ngri duhet të me thonë, o Allah falu. Po në të raste po pa dyshim që njëjt duhet me ndi pendimin në sinqert në zemrën tonë, duhet me ndi djegjen në hatë në gjoksin tonë, po në jetën kohë, hapi i dytë është që më tërhek nga zulumin, nga padrecia, nga ajo që eventualisht i kemi bërë vlao tonë, po në jetën kohë me pas përni edhe me pas forcë edhe me shku edhe me ja kërku halalin. Me i kërku halalin se përri në aspektin moral, nëse kemi të bëjmë me hak moral që i kemi vlao tonë. Po në tjetën ko, me ja këthyje, nëse është fjale për hakun material, nëse është qashtje dhe aspekte materiale që i kemi bërsh, i kemi marrë bërsh kështu më radhe, zene, ose ja kemi vjedhë, ja kemi buë këte që në tëna paska mundësi nga njëherë më radhë jeri, edhe pse është e zërshme për muslimani. Por ja si paska radhë dikush, atër duhet të adinë se duhet pa tjetër të bën hapin që t'ja këthen bërshin, t'ja këthen hapun laot vetë e pasaj t'i kërkan halalin. Edhe ma ndaj me vendohë se ishala më mos më këthy kur. Nëse dhe pojmë në kësi mënyre, unë e kam shpes bërë një lasë edhe nuk ka rëbë, nuk ka njeri që nuk është në gjendje me abu halal laot të vetë. Nëse laot ka forcë dhe ka burni pra, me i kërku halalin, me akryt, me akërku pra atë halal që vërtet pra i ka him bërsh me në rast të caktum. Nëse kështu me projmë, inshallah kemi shpes që tek Allahu Xhaleshanu po edhe tek robin do t'jemi të falun. Ashtë ten pra që bërë një datë mendoj se edhe për disa jam, do që është robin për duhe pas parasysh, taftim nuk për du me uzatësët, edhe për du me elan paka shumë dështë edhe pak të mangë temen, por edhe duke mos dasht me elan edhe një si haric që besoj se
të gjithë besoj jemi informuesat, kushdo që i ka përcjell pak mediat prej mëngjesit, Allahu xhaleshan ka dashur se na nderoj me lirimin e doktor Shefshet Krasniqit, hoxhës së mirënjohur, nga gjitha akuzat e të cilat e dim se vërtet, a jo të pakta kanë qenë edhe ndaj tij, po ndaj shumë kujt tjetër, po cilat po dën Allahu xhaleshan nga dal nga dale, po duket se edhe kjo shoqëria jona, edhe gjykata tona, edhe prokuroria jonë është duke e marrë veten, dita ditës po e shohim se gjërat bien ila janë duke ardhë ka ajo ku i shdash dështë me qenë kjo shoqëri. Inshallah do Allahu xhaleshan e vërtet, pra shkojmë ka normaliteti në të gjitha fushat e jetës. Po atë njëjtën kohë, ata linqus që e kanë linquë doktor Shefqetin deri sot, shpresoj të kenë një trof forës për çka folëm deri tash. Shpresoj që të kanë një trof burni e sot të dalin e të thojnë na falë doktor Shefqet. Për këtë linqimin e këtë ato shpifje e akuzat cilat e vërtet i kanë bërë edhe pse ende pa folë prokuroria, ende pa folë gjykatat e Kosovës. Inshallah të Allahu xhaleshan e bëjmë një gjë të tillë, e nuk mbesim ende prej e shërbimeve të ndryshme stave, e që po kanë frikë se do është ma shumë priu besojnë aty në shërbimeve të ndryshme stave, e sen që po luajnë këtu në Kosovën tonë, se sa ndoshta edhe gjykatave e prokurorisonë. E kullu ka u njëhada, vë astagfirullahi, vë alikum, vë astagfirullahi, innë usëmë.